sepse sot ai që ngre dorën për të prekur 5 qershorin përveç lista e të hapura 100% që çdo shqiptari duhet të ketë fot kanë kurajë ta bëjnë. Ai ngre dorën kundër integrimit evropian të Shqipërisë. Ai vendos pushtetin e partisë mbi një interes kombëtar të gjithë shqiptarëve. Unë dëshiroj mos e bëj. Kushdo që ngre dorën duhet ta di që përgjegjësinë do ta ketë edhe individuale, morale, politike, edhe për çdo pasojë që do të ketë në vend. Kjo përmbysje e pabesë, tinzare dhe antishqiptare rregullat lojës të bashkëtesës demokratike dhe europiane në vendin tonë. Presidenti do t'i publikoj gjithë emrat atyre që do të guxojnë ta bëjnë një gjë të tillë përpara gjithë shqiptarëve, se kush janë ata që duan të kthejnë Shqipërinë atje ku ishte 30 vjet pas. Jo 30 vjet pas.